Jakush janë ushqimet që dëmtojnë trurin tuaj fshehurazi. Ushqimi ka një rol kryesor në shëndetin e secilit nga ne. Shpesh ne për arsye të ndryshme mund të ushqehemi me ushqime që kanë ndikim negativ në shëndetin tonë. Ne po ju listojmë se cilat janë ushqimet që dëmtojnë trurin. Peshku me shumë mërkur. Mërkuri gjendet me shumicë tek peshku ton, ndaj duhet të tregoni kujdes me sasinë që konsumoni. Mërkuri mund të shkaktoj humbjen e shikimit dhe disa probleme neurologjike. Ushqimet me indeks të lartë glicemik, si orizi, buka dhe sheqernat e rafinuara. Sheqeri cilësohet prej dekadash si helmi bardh, por a e dini se ka dhe disa karbohidratet të tjera që mund të jenë edhe më keqë. Si pas Shoqërisë Amerikane për ushqimin, ushqimet me nivellet të larta në indeksin glicemik janë një faktori madh reziku për çrregullimet e depresionit. Studimi pohon se pijet e ëmbla, ushqimet e rafinuara dhe brumi e ëmbëlsirave lidhen me rezikun e lartë të çrregullimeve të lehta të depresionit. Yndyrnat e ngopura. Yndyrnat e ngopura mund të gjenden në shumë ushqime, ashtu si vajrat, pjesërisht të hidrogenizuar, yndyrnat e ngopura janë jashtëzakonisht të dëmshme për trurin tuaj. Ushqimet me shumë krip. Ushqimet e kripura mund të rrisin presionin e gjakut, por nëse mendoni se ky është i vetmi efekt negativ, gaboni. Regjimet ushqimore me shumë krip shkaktojnë një gjendje të quajtur hipernatremia. Kjo gjendje mund të shkaktoj probleme neurologjike dhe simptomat e sa janë letargji, nervozizëm, ndryshime në gjendjen mendore, konfiskime, shtrëngime ose spazma, djath. Daily Mail ka raportuar dhe më parë për ndikimet neurologjike të djathit. Me sa duke, djathi është droga e botës ushqimore. Një studim në Universitetin e Michiganit zbuloi se djathi përmban një nivel të lartë të një proteine të quajtur kazein. Kazeina thuhet se shpërbëhet gjatë tretjes në një opioid të quajtur casomorphin. Kjo do të thotë se djathi mund të jetë potencialisht një ushqim që shkakton varësi.